Miqtë e Kiara Titos kanë reaguar ashpër pas avantazhit të një nate më parë që ju dha Mikesha së saj ku shfaqeshin titujt portale ku thuaj se ata e kundërshtojnë lidhjen me Luizin. Jenny, Lisea, Ina Çela dhe Niko Komani, miqtë që ajo i përmend vazhdimisht gjatë qëndrimit në shtëpi, kanë postuar story duke akuzuar produksionin për përzgjedhje të titujve të caktuar.